Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka prezentuar këtë të mërkur planin e PD për turizmin. Në fjalën e tij Basha tha se turizmi është një nga bazat e ekonomisë tonë dhe si shumë fushë të tjera, edhe ai është në pasdore. Sot ju prezantoj me krenari planin ton për turizmin. Nëse ne arrim potencialin ton të vërtet, do të mund të bëjmë shumë gjërat më dha së bashku. Turizmi është një nga bazat e ekonomisë tonë. Si shumë fusha të tjera, edhe ai është lënë pas dore. Ku nuk ecën para, nuk mbetesh në vend numro, por është qetë prapa. Shikoni vetëm vendet e Ballkanit rrotullnesh. Shikoni si lulzon industria e tyre turizmit. Ata kanë kuptuar pikrisht atë që kjo qeveri nuk e ka bërë kur. Nëse investon mënyrën e duhur, nëse vendos të kujdesesh për njerëzit dhe jo për veten, mund të arrish gjërat më dha. Niveli punësimit në industrinë e turizmit, të ardhurat mesatare nga turistët dhe kozgjatja e sezonit turistik janë nga më të ultat në rajon. Kjo duhet të ndryshojë. Nëse dikush nuk i plotëson angazhimet, nuk meriton të rrinë detyrë pas 4 vitesh e jo më të kërkoj një mandat të dytë apo të tretë. Shqiptarët nuk e meritojnë këtë, sepse ata nuk janë pa shpresë. Me te i krye demokrati shtoj se PD do të trajtoj turizmin si një projekt mallor kombëtar, teksa qeveria e re angazhohet të rrisë numrin turistëve të huaj me 15% në vit. Unë angazhohem se ne do të trajtojmë turizmin si një projekt madhor kombëtar. Çdo projekt i lidhur me turizmin, çdo investim i lidhur me të, do të marrë përparësi nga qeverisja jonë. Kjo është rruga për ta vendosur Shqipërinë të parën. Unë angazhohem të rrisim kontributin e drejtë për drejtë nga turizmi në ekonominë tonë nga 8 në 10%. Angazhohem të dyfishojmë kontributin në punësim nga rritja e turizmit në ekonomi nga 40.000 në 80.000 vende pune. Kjo do të ndryshoj ekonominë tonë. Do t'ju jap njerëzve punë, dinjitoze dhe shpresë. Angazhohem të dyfishojmë kapacitetet akomoduese, duke hapur kështu dyert për më shumë turistë. E për pasoj do të kemi më shumë vende të reja pune. Angazhohem të punoj për të rritur kozgjatjen e sezonit turistik përmes diversifikimit të ofertave turistike, bregdetare, malore, rurale, kulturore. Kështu ne do të dyfishojmë kohën e qëndrimit të turistëve të huaj në vendin tonë. Do të japim atyre më shumë arsye stimuluese për ta vizituar Shqipërinë. Si rrjedhoi këtyre masave, qeveria re angazhohet të rrisë numrin e turistëve të huaj me 15% në vit. Turizmi është një nga bazat e gjithë ekonomisë tonë kombëtare. Ne mund të marrim shumë prej tij. Mundemi, dhe mendimin tuaj do ta marrim.